Mund filloj? Përshëndetje përfaqësues të medjave, faleminderit shumë për prezencën edhe pjesëmarrjen e juaj në këtë konferencë. E di që kushtet nuk janë të lehta as për juve. Fillimisht dëshiroj të shpreh solidaritetin tonë të plot si Parti Demokratike me gjitha familjet në Kosovë, po posaçërisht me ato familje dhe me ata persona të cilët kanë pasur fatin e keq dhe në prek nga virusi COVID. Gjithashtu shprehum ngushëllime familjes e cila se rezultat infektimit nga ky virus e ka humbur edhe familjarën e tyre, po kjo është një situatë e cila na shqetëson edhe për te kufive të Kosovës, gjitha ne glumbit. Gjithashtu shprehum respektin ton maksimal deri në për ulje për gjithë mjekët, policët, zjarfiksit dhe ato kategori që edhe në këto raste të rona dhe as pak të leta dhe të rrezikshme dhe për shëndetin e tyre dhe familjeve tyre janë të bëjë maksimumin. Mirë po, për te shprehjes së respektit, ne konsiderojmë që në segmente të caktuar jemi vonu, urdhësh me qenë pak ma ajur dhe duhet të ketë përkrahje më të madhe për këto kategori. Situata krijuar nga virusi COVID-19 përveç aspektit shëndetësor, humbjes së shumë jetave të njerëzve, aspektit social e ka krijue dhe ka prodhue një situatë ekonomike që rrezikon që të jetë një recesion edhe më i madh se sa recesioni i vitit 2008. Qeveria e Kosovës para disa dite e ka proceduar dhe është aprovue buxheti për vitin 2020, që unë tham për mënyrën që she ka procedu, duke në mos na jep mundësin që ne si opozit të jepum propozime tona, të jepum alternativa tona, konsideroj që ka qenë një procedur e trafikuar dhe klandestine. Për te kësaj, ne jemi në një situatë më ndryshe, edhe në aspektin e situatës shëndetësore dhe sociale, dhe buxheti për vitin 2020 është deshtë me reflektue nevojat dhe situatën aktuale. Nevojat dhe situatë aktuale nuk është e reflektuar në buxhet, qeveria prap është duke vonuar, dhe ne mendojmë që shumë shpejt duhet ndodhë rishikimi buxhetit. Pse të ndodhë rishikimi buxhetit? Për shkak se ekonomia ka nevoj për përkrahje edhe stimuj financiar. Sa do që vonohemi, kosto e ka me qenë me modhe, dhe mjetët cilat investojmë ma vonë, mundën me qenë matë më dha se sot që investojmë sot, po efekti tyre në ekonomi ka me qenë shumë i vogël. Me qenë ma konkret, propozimi jonë është që pasi që ne si vend, kemi segmente shumë të kufizuara të politikës monetare, sepse nuk e kemë valutën tonë, komplet barra e modhe bie mbi qeverin dhe mosat cila do t'i ndërmerë qeveria. Ne mendojmë që du t'ket stimuj konkret financiar për sektorin privat. Të gjithë të punësuarve në sektorin privat, të cilet si rezultat i situatës se krijuar, ju ka pamundësuar që të realizojnë të ordra për veti dhe familjet e tyre, shteti t'ja u banë pagesën e tornave me një pagë mbi paga minimale. Unë e di që kjo është kosto, jam i vedishëm për këtë, dhe besoj që edhe gjatë kohës sa kom ushtru mandatin e ministrit, kum qenë mjaft i përgjegjshëm për me ruajtur stabilitetin makrofiskal. Dhe në asnjë moment nuk propozoj diçka e cila e cenon stabilitetin makrofiskal. Shteti ka pore, shteti ka likuiditet. Po e qartësoj një situatë. Shpesher ju ka rame në dëgju juve dhe shtetarëve të Kosovës, se shteti i ka shpenzuar rezervat. Nuk është e sakt. Është një dalim shumë i madhë mes rezerves për shpenzimet e pa parashikuara dhe rezerves e qeverisë. Në fund vitit 2019, gjendja e shtetit është mbyllë me ma shumë se 400 milion euro paro cash, paro të gatshme, bilanc bankor. Prandaj shteti ka pore për me morë mosa stimulative dhe kryesisht me u fokusue të sektori privat.
dhe në dy segmente, e para të të punësuarit në sektorin privat dhe pagesën e paga për të punësuarit në sektorin privat për aqëso kohë, aqëso gjatë kjo situatë dhe kjo pagë të jetë mbi pagën minimale dhe pjesën tjetër të jetë i stimulun biznesi, sepse rrezikohen sidomos ndërmarrjet e vogla dhe të mesme. Për arsye se bizneset përveç kostos që kanë për paga dhe për pagesën e të punësuarve, ato kanë edhe shpenzime tjera, si që janë shpenzimet e qiras, shpenzimet tjera operative që ndërlidhen me biznesin, dhe ne nuk guxojmë me lejue që bizneset tona të bankrotojmë, po të ndohen prapuarit përsëris, qindra miliona euro stimuj fiskal për sektorin privat, edhe për të punësuarit, edhe për bizneset, çka qeveria është duke u vënuar tepër. Nuk mjafton vetëm diagnostifikimi gjendjes. Nuk mjafton vetëm evidencimi i situatës. Kem nevojë për mosa konkrete, shumë të shpejta dhe shumë të prekshme. Kjo ndikon pjesën e kërkesës. Njerëzit kur morin paga, bizneset kur kanë likuiditet, normalisht që ka konsum më tepër dhe konsumi ndikon rritjen ekonomike dhe marrin një pjesë të prodhimit dhe gjitha elementeve tjera në funksion. Përveç stimulimit dhe pagesave të sektorit privat, edhe tek bizneset, edhe tek punësuarit, duhet kehen në konsiderat edhe kategoritë caktume të sektorit publik. Ne duhet kujdesim për mjekët, ne duhet kujdesim për policët, ne duhet kujdesim për zjarfikësit. Rritja e kapitalit për fondin e garantimit kredive. Ka nevojë që ky kapital të kalon në nivel tjetër. Dhe për shkak vështërsive që bizneset i kanë, në rastin e realizimit kredive dhe me qëllim që të ketë prap një mundësi që ato të zhvillojnë aktivitetin, ne duhet ja lehtësojmë qasjen financa. Dhe lehtësimin qasjen financa në kredi bëhet edhe përmes rritjes së kapitalit fundit për garantimin e kredive, pastaj ky fond mjau garantue bizneset kredi që ato mos me pas vështërsi sa i përket hipotekave dhe elementeve tjera. Përveç kësaj, gjitha institucionet e Kosovës, bashkëpunim me Bankën Qendrore, me sektorin bankar, dhe unë besoj në mirëkuptimin e sektorit bankar, e di që diskutu, po tjetë mos konkrete, që tjetë një pushim nga pagesa e kistërt kredive për një periud saktu me kohore, me qëllim që truhet likuiditeti dhe aftësia e sektorit privat. Kamotat vonesë për shërbimet edhe pagesën shërbime publike duhet me liru. Njerëzit në këtë kohë nuk mundën me u penalizu për shkak një situate çfarë ndodhemi dhe ata pasaj në rast vonesën pagesat e tyre ndëshkohen edhe për kamotat vonesë. Edhe lecime tjera tatimore, esa e përket shtyre sa fatës e deklarimit e tatimeve, esa e përket shtyre se pagesat tatimeve, dreni një kohë kur bëhet rikoperimi i gjendjes ekonomike. Sa i përket aspektit social, ne dim që pensionistët janë kategoria më rrezikuar. Dhe në këtë kohë, ata kanë me pas nevojë që të kenë furnizime më të mëdha, të jenë mjaftueshëm të furnizum edhe me medikamente dhe ka nevojë që të përkrohet si kategoria pensionistëve dhe kategoria e familjes nevojës dhe mos familjeve në asistencë sociale. Do të krijohet një fond i cili kishme qenë në dispozicion për Ministrinë e Shëndetësisë, Ministrinë e Mbrojtjes, Policinë e Kosovës, zjarfikësat që atyre të mundësoj që të operojnë në këtë situatë emergjente. Persona mbi 60 vjetë duhet t'ju rimborsohen gjitha medikamentet. Nuk ka mundësi që ata ta mbojnë këtë barë. Gjithashtu edhe një fond humanitar për familjet nevoj dhe persona në nevoj. Nga gjithë kjo që thash, fola për qindra miliona euro. Kretë këto që ka i thash, janë qindra miliona euro që duhet shkojnë në përkrahje të sektorit privat, po edhe të kategorive të caktura të sektorit publik dhe kategorive të caktura si të moshurve dhe familjen në asistencë sociale. Derivon pyetja logjike.
ka paret. Me nërshqim të buxhetit, ka mundësi të riorganizohet buxheti dhe të krijohet ky fond i cili kish me qenë mase i domosdoshëm për financimin e këtyre projekteve dhe këtyre nevojave. Po flasëm dikon për mbi 300 milion euro. E thash, e para është bilanci bankar, e di që ekzistojnë disa rregullat, disa kufizime, pa të mund ndryshohen, e dyta, edhe nivelli i borxhit publik Kosovës shumë i vogël dhe mund ngrit për disa pikë përqindjes, apo flas për borxhin publik të mbrendshëm, se borxhi publik i jashtëm është procedurë shumë më gjatë, shumë më komplikuar, deri sot negocohet, deri sot aprovohet me 2/3 të ratifikohet kuvendi, është procedurë shumë më gjatë dhe normalisht për një riorganizim strukturën e shpenzimeve të buxhetit dhe krijohen këto fonde. Nuk jemi në një situatë normale, që shka qenë në viteve tjera, prandaj këto janë mosat e domosdoshme dhe të thamë të drejten, unë e kumë pritë që duke u bazuar situatën cilën jemi, qeveria do të sjellë një buxhet i cili do të jetë adekuat për situatën dhe për nevojat e situatës aktuale. Faleminderit shumë. Pyetje dikush? E para, unë e dhash propozimin që të punësuarve, cilët përshka të rëthonave të krijuara, ju pamunësohet që të realizojnë torna, që të kjenë paga, dhe pastaj kjo ju prodhon veshtërsin, pagesin e kredive dhe obligimeve tjera, mi avdo pagat. Shteti mi avdo garantu pagat punësuarve në sektorin privat për një periud saktur e kohore, që ata mos me orë në veshtërsi. E dyta, përveç shtyrjes se apo krijimit një grejsë periude, një afati ku bëhet pushimi i pagesa të kisë të kredisë, normalisht që do të thotë e përmena edhe qështjen e kamota, që ata mos me ungarku me kamota shtesë që më rëndu gjendja. Se nëse i prolegohet dikuj një obligim, nuk do të thotë që ju ka lecu shumë gjendja. Sa atina veç do të thotë mundan me ju grumbullu. Po qëllimi unë është që me stimulu e të punësuarit sektorin privat, me stimulu biznesin që mos me ardhë në situatë për me falimentu dhe me mojt ekonomin gjallë me këta stimuj financiar që du të me dho shteti. Dikush tjetër? Faleminderit shumë për pjesëmarrjen në konferencë. Faleminderit.